kam përgatitur për ceremoninë e bërë me rastin e vendosjes së memorialit në Kodrat e Gjuzajt. Kjo ceremoni është mbajtur në 25 mars të vitit 2023 në kujtim të 27 të masakruarve nga ushtria serbe, 25 marsin e 1913. Ushtria serbe ka ardhur në zaptim të trojeve, po sidomos trojet shqiptare, është instaluar ose është vendosur në Peqin, në qytetin e Peqinit, dhe prej andej ka synuar të kapi Kodrat e Gjuzajt për të kapur lushjen e më tej për të kaluar në qytetin e Beratit. Nga 2 djemë të fshatit Gjuzaj, të cilët ishin angazhuar edhe me strukturat tjera në mbrojtje të Adheut, u përplasën ose dolën aty dhe bën një barierë që të mos njiteshin ushtria serbe mos njitesh në Kodrat e Gjuzajt. Pasi ajo është etika më dominante, dhe do të kapeshin Kodrat e Gjuzajt, do të briste shumë kollaj pastaj në qytetin e Lushës më tej edhe të kapte pjesët këtej nga deti apo të kapte zonën këtej nga qyteti Beratit. Nga kjo përplasje, ushtria serbe që e vendosur në Peqin mori një vendim shumë drastik, një vendim shumë për fshatin Gjuzaj në eliminimin apo vrasjen e gjithë burrave të fshatit. Edhe kjo me 25 mars u realizua. Pjesë unë jam dëshmitar që kam dëgjuar këtë histori jo vetëm nga gjyshi e babaim, por edhe nga i mbijetuari i kësaj historie, që është xhaxhai i babait tim, Mustafa Gjyra. Do të shkojmë të vrarët e kësaj masakre, janë 27 gjyra të fshatit, ku Mustafa Gjyra është i mbijetuar dhe kanë mbijetuar në mes të trupave, të 27 trupave. E lanë për të vrarë, ai nuk vdiq, dhe mas 2-3 ditësh ai jetoi në mes të tyre trupave, në mes të saj u lejuan pastaj trupat të merreshin, të varroseshin, po edhe trupat janë varrosur në një varr masiv, jo me varre, pasi në fshat nuk kishte burra që bënin varrimin. Ato që kishin jetuar ishin vetëm fëmijë dhe gra. Kështu që atje është bërë një varr masiv, me atë vend që dhe sot ka ngelur me atë toponimin të Therurit, pasi nuk u vran në plumba, u therën me thika. Edhe pas kësaj nuk patën asnjë memorial, asnjë gur, asnjë vend ku trupat të preshin, por që nga ajo kohë e deri sot, po themi ka ndryshuar 3 sisteme, si monarkia, diktatura edhe demokracia në 1990 dhe nuk është folur fare. Kjo është një vrasje e dytë për këta 27 burra. Nuk është folur fare, por është një përpjekje minimale të merreshin, të rivarroseshin, në ndersë në fundit nuk është se shkuan të luftonin diku. Ishin u vrante në derë të shtëpisë për të mbrojtur tokat, pasuritë. Prandaj sigurun një lloj barriere kësaj ushtrie që mësynte, kësaj ushtri qetnike që ishte barbare, le të themi, që nuk përdori kurseu dhe fishekët, që përdori vetëm thika. Dhe që nga ajo kohë deri sot është folur shumë pak. Është folur shumë pak për to. Përveç i dokumentarit gazetarit Marin Mema, që unë e kam cilësuar atë në dokumenta, e ka bërë një dokumentar për këtë ngjarje,
janë firmat e pasardhësve të vrarëve. Pasardhësit e kanë bërë përpjekje më vonë edhe për të bërë një memorial, edhe u desh një djalë i zonës, po i zonës tonë, Ervin Tafil Greca, i cili bëri të mundur ndërtimin e këtij memoriali, edhe ne si pasardhës të këtyre të vrarëve, në 25 mars 2023 bën një ceremoni përkujtimore në nder të këtyre të vrarëve, dhe kjo ishte fiks pas një kohe kaq shumë gjatë ku mungoi edhe të shkruar për këto. Nuk e di se si duhet historianët, se si duhet të shpjegojnë këtë lloj shpërfillje, po themi këtë lloj, nuk e di se si mundet ka pasur një heshtje të paparë. Janë ndryshuar kaq shumë qeveri. Tash, janë ndryshuar kaq shumë qeveri. Edhe sot është se ditë. Përpjekjet gjitha edhe në ndërtimin e këtij memoriali kanë qenë përpjekje shumë private, le të them. Bashkëpunimi i fshatarëve të zonës, vetëm kaq, asgjë më shumë. Kjo ngrej një pikpyetje të madhe për sa i takon qeverive, se nuk mund të them, po historianët do ta thonë fjalën e tyre për këtë heshtje, për këtë neglizhencë të pafalshme, që po t'ishte pjesë e atyre, ne kemi parë, ne kemi lajmet, po t'ishte pjesë e serbe, se sa përpjekje do kishin bërë ata për një plagosje serbe. Ne kemi të gjallë një masakër me 27 veta, dhe sot asaj dite nuk flitet. Nuk bëhet përpjekje për ta ngritur atë në nivelin që i takon. Që në fundit, këta banorë mbrojtën trojet, mbrojtën banesat, mbrojtën familjet. Pra, mbrosh familjet, mbrosh trullin, mbrosh banesën, mbron atë dheu në fundit. Në mbrojtjet atë dheu, edhe sot e kësaj dite, në gjithë edhe thirrjet, edhe nga kjo ceremoni, unë kam bërë thirrje Presidentit të Republikës, qeverisë, që këto t'i njohi si dëshmorë në mbrojtje të trojeve.